Përfaqësuesja e Macedoni Severiut në futbol në bëllë i përgatitjet para debutimit në kampionatin evropian, ndërsa sot ekspedita e Macedoni Severiut u drejtua ka Bukureshti, ku do të vazhdoj me përgatitjet para sfidës së parë me Austrin më 13 tjërshorë. Të gjithë futbolistët ishin me një tjetër kod të veshjes, pak më solemn për të nderuar eventin e math evropian. Para largimit nga hoteli, presidenti i federatës futbolit të Macedoni Severiut, Muhammed Sejdini, u dëshiroj sukses futbolistëve duke potencuar sa i dhe FFM-ja, do tjen me ata gjatë tërë eventit evropian. Ndryshe plot të dy afë futbolistët kaluan në përgatitje në shkupën dërsa tani të kompletuar u dhe tuan drejtë Rumanis. Igor Angelovski në dispozicion ka të gjithë 26 futbolistët, të cilët i kishte në listën e lansuar një muaj më parë, pasi që këtë fundjave dhe Enis Bardi u bashkua grupit. Pas testimeve të fundit, as njëri prej futbolistëve nuk rezultoj pozitiv. Kampi përgatitori Macedonisa Veriut do tjetë Bukureshti dhe stadiumi Stea Ndërsa prej aty do të vazhdojnë përgatitjet dhe do të zhvilloj dëndeshje me Austrinë më 13 qershor dhe me Ukrajinën më 17 qershor. Më vonë më 21 qershor, ekspedita e Maqedonisë do të kalojë në Amsterdam për sfidën e tretë ndaj Holandës. Në rast të kualifikimit në raundin e dytë, Maqedonia do të rikthehet në Bukuresht ose do të niset për në Budapest ose Londër. Në aeroportin e Shkupit, kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev u përshëndet me futbolistët dhe ju dëshiroj atyre shumë sukses ndërsa presidenti i Federatës së Futbollit të Maqedonisë së Veriut dhe vetë FFM-ja falënderoi kryeministrin për fjalimin inkurajues dhe për krahasjen parashkuarjes për në Rumani.